Është qelur sot edicioni 15 i panajirit Work and Study, i cili ka bërbashk institucionet më të rëndësishme të arsimit në vend. Me stendat e tyre, universitetet publike dhe jo publike në vend, forcat ushtarake kanë paraqitu për para të rinjve dursak, programet e tyre të studimit dhe punësimit. Edhe këtë vit, Ministria e Arsimit ja ka dalë që të tërheqë vëmendjen e maturantëve të dursit, të cilët do të jenë nesër student. Ata janë orientuar drejt mundësive që kanë për të studiuar, por pse jo, dhe për të punuar. Ky aktivitet, që tashmë organizohet prej 15 vitesh, synon të përcjell mesazhin për rinisë shqiptare që të orientoj objektivat e saj për të ardhmen dhe me një eficient në zhvillimin ekonomik e familjar. Panajiri synon krijimin e mundësive që kërkesa dhe oferta të koordinohen ashtu siç duhet dhe rinia e sipërmarrja të gjej atë çfarë i nevojitet në vend. Ornela Gaçe, organizatore e këtij eventi, u shpreh se ky panajir gjithpërfshirës i jep jetë një bashkëpunimi të fortë që do të mundësojë orientimin drejt tregut të punës dhe i paraprin me një orientim cilësor të tregut të dijes të rinjt. Jemi në edicionin e 15 panajirit Work and Study, unë dua të falenderoj shumë Ministrinë e Arsimit, e cila si në çdo qytet në këtë bashkëpunim mes institucionesh ka njoftuar maturantët e qytetit të Durrësit që janë këtu për të konsultuar me ofertat më të mira të studimit dhe të punësimit. Të gjithë universitetet publike dhe private vinë me degë të reja, sidomos nga universitetet private, dhe me oferta studimit, duke u regjistruar në ditët e këtij panajiri ti ke mundësi të marrësh një ofertë më të mirë për të ardhmen tuaj, por ke mundësi edhe të mësosh diçka më shumë. Çfarë është diçka e rëndësishme këty stafet akademike, din të grishin bukur dhe të të projektojnë të të orientojnë si shduhet drejt të ardhmes. Prandaj, ky panajir, për shumë i rëndësishëm, ne jemi në edicionin e 15, falenderoj shumë qytetin e Durrësit, nesër do të jemi në Elbasan dhe me radhë do të marrim gjithë qytetet e Shqipërisë për të ndalur në Tiranë në datën 3-4 fillë, ku presim dhe rinim kërë qytetase. Ju falenderoj shumë, Adrianet, për këtë intervist, falenderoj shumë. Filesat e këtij orientimi të ri për të përshtatur tregun e punës ka filluar me sistemin ton para universitar me një kurrikulum ku i orienton drejt nxënësit.